vendimi i Këshillit të Ministrave 766 për vazhdimin e procesit në seancë të shkarkimit të zotit Arben Malaj nga bordi i Banesë së Shqipërisë. Rezultati doli 12 pro vazhdimit të procedurës për shkarkim dhe dërgimit të vendimit të Këshillit të Ministrave në seancë për të votuar përfundimisht, apo jo? Dhe 5 vota kundër, kështu që pas këtij votimi seanca do ta shqyrtoj ditën e mërkurë, në mos gabohem, në parlament, besoj ora 10 apo jo. Faleminderit atëherë, ky ishte edhe një njoftim për mediat. Ne vazhdojmë me dekretin e presidentit për, në mos gabohem, korporacion investimeve. Atëherë, vazhdojmë me dekretin e presidentit. Zonja, besoj nuk është një diskutim dhe votim për dekretin për të kaluar seancës për votimin përfundimtar. Zonja Remelala, i lutem si relatore, po do t'ju lutesha shkurt sepse ne kemi bërë debatin e gjatë. Faleminderit. Faleminderit zotë sekretar. Atëre, shumë shkurt, nëse është e nevojshme unë mund të pyetem në detaje të gjithë pretendimeve të bëra nga presidenti. Megjithatë, vetëm me dy fjali, ky projekt ligji është hartuar në mënyrë të detajuar në bashkëpunim me grupin e Universitetit të Harvardit, me një konsult të gjerë me Bankën Europiane të Investimeve, me Bankën Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim, dhe gjithashtu ky ligj është dakordsuar dhe ka reflektuar të gjitha dokumentet e Këshillit Evropian. Dhe si tillë mendoj se nuk ka vend për ndërhyrje të tjera në ligj, ashtu sikur se propozohet në dekretin e ardhur nga presidenti. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë, ka ndonjë koment nga kontributesha? Po. Më falë, okej. Unë do të thosha që ne do të përfitojmë nga këthimi i dekretit edhe duhet ta rivlerësojmë me objektivitet qëndrimin tonë përtej emocioneve të pushtetit edhe duhet t'i kthehemi logjikës së tregut. Korporata e investimeve është jashtë logjikës së tregut edhe nuk afektohet asnjë këtu nga ekspertët e Harvardit apo nga ekspertët tjerë që u përmend nga relatorja. Ekspertët shikojnë çfarë do logjikë këtu vësh para, por nuk bëjnë politika. Kështu që këtu ndahemi. Kjo është një politikë ekonomike, ose sjell pasoja në një politikë bërje të caktuar ekonomike. Kështu që unë do të thosha, do ju bëja thirrje, ta vlerësoj me seriozitet dekretin e presidentit dhe jo thjesht ta shikojmë si procedurë për ta kaluar dhe për ta lënë në stagnacion mendimin e tij. Sigurisht presidenti mund të jetë ka qenë korrekt edhe në procedurë dhe është ndalur edhe në procedurë, por ajo që bie në sy është shkelja e lirisë së tregut. Dhe liria e tregut nga krijimi i këtij institucioni, pra korporata e investimeve, do të thotë që ajo do të ketë shërbime ekstra, do të ketë vëmendje ekstra nga qeveria dhe nuk do të jetë si një person juridik që garon në tregun e lirë. Ku kthehemi këtu? Sipas mendimit tim, gjithmonë kthehemi nga ato ndërmarrje e dikurshme shtetërore, ku ato vetë bëjnë projektime, ato vetë bëjnë zbatime, ato vetë bëjnë shitjet e pronave, ato vetë bëjnë blerjen e pronave, pra shtimin ose paksimin e aseteve, dhe gjë që nuk ka lidhje me kontekstin e kohës që jetojmë. Unë them që për të shkuar edhe mëtej, mendoj se ngritja kësaj korporate plotëson çdo qelizë të mbetur të ekonomisë, pra e glabron çdo qelizë të mbetur të ekonomisë shqiptare të lëna jashtë vëmendjes së PPP-ve. Pra ato që nuk kapin dot PPP-t, i kap kjo korporatë. Dhe do të thosha që shumë e dëmshme për ekonominë, edhe këtu do jemi. Faleminderit.
Faleminderit zoti Roshi. Atëherë ka ndonjë koment tjetër? Jo. Kalojmë në votim. Kush është pro dekretit të presidentit? Kush është kundër? Atëherë dekreti i presidentit në komision rrëzohet dhe i kalohet seancës për të gjykuar, për të marrë vendimin përfundimtar në lidhje me dekretin e presidentit për korporatën e investimeve. Faleminderit. Mbledhjen e konsideroj të mbyllur. Faleminderit media. Të dalim media.